My goal is to Julia Navalnajave, kryepozitarit të ndjerë rus Aleksej Navalni, do të kthehet në Rusi dhe do të garoj për presidente sa por Vladimir Putin të mos jetë më në pushtet. Kështu shprehet në një intervistë për korporatën britanike të transmetimeve Navalnaja, bashorti së cilës ndroi jetë në muajin shkurt në rrethana të paqarta në një burg rus në Arktik. Mes të tjerash, ajo u zotua të vijonte punën e bashortit, por theksoi se nuk do të kthehej në Rusi të paktën për momentin. Dëshiroj të jetoj në Rusi, kam lindur në Moskë, fëmijët tan lindën atje, por sigurisht që kthimi nuk është i mundur ndërsa Putin është në pushtet. Shpresoj që një ditë regjimi i tij të rrëzohet dhe të kthehemi në vend lindje. Dhe nëse kthehem në Rusi, do të marr pjesë në zgjedhje si kandidate, u shpreh Navalnaja, duke theksuar se Vladimir Putin ishte kundërshtar i saj politik dhe ajo do të bënte çështë e mundur për rrëzimin e regjimit të tij. Mënyrën se si komuniteti ndërkombëtar reagoi për vdekjen e bashortit të saj, Navalnaja 48 vjeçë e quajti tallje ndërsa kërkoi që ky komunitet të kishte më pak frikë nga Putin. Në muajin korrik Rusia shtoi Navalnaja, e cila ka disa vite që jeton në Gjermani, në listën e terroristëve dhe ekstremistëve. Libri me kujtime i bashortit të saj të ndjerë me titull Patriot do të dalë të martë në treg. Në të përshkruhet edhe helmimi i tij në vitin 2020 dhe jeta në një burg rus. Kryeopozitari rus Aleksej Navalni ndroi jetë në një koloni penale ku mbajt në kushte teje të vështira.